A tha pak Te tash tash na ju gjuve kriteret, më fal. Qia është rrëzim total i kritereve, kritereve, standardeve që i lyp një president që më vazhdon mu me ja lyp drejtë. A i përmende ti, pak më herët emret i përmende. Jo, po mirë dhe na kemi që me qenë përfaqësuar edhe na kushtë. Burim. Apo i përmende më tre Asnjëherë pej Ibrahim Rugovës unë s'kum qenë i përfaqësuar në presidencë. Asnjëherë. Asnjëherë? Asnjëherë. A i përmende vetë tre emra. Se, më thëmë, Edhe Ibrahim Bashku Hanikun. A i përmend veç pak, zotri Matoshi. Unë kum qenë totalisht i papërfaqësuar në presidencën e Republikës. Më vjen shumë keq. A i përmende vetë tre emra, pak më herët. E përmende zotri Abdixhikun që thotë kish me qenë shumë i mirë, e përmende Lutfi Hazirin, e përmende Ramush Haradinaj. O, krejt janë të mirë, po na po flasim për do kriteret kombëtare dhe ndërkombëtare. Faleminderit Matoshi edhe Korça. Hajde se vi ke me të tu si unë Deda, pastaj me shalën. Unë meroj.